And USAID, I thank you all for in the TLT Public Service Forces. I now would like to invite Gjithashtu, programi ishte i planifikuar mirë sa i përket Republikës së Kosovës si sa Mustafa që programi të rëndësishëm është i postuar edhe punës grupore dhe asaj institucione të ndryshme dhe me profesione të ndryshme publike të përkufizojë mirë një program mandohet kodreso. Kështu që radhësh me nga kjo trajnime për pjesmonet treve. Tu na duhet i falimderoj